Ka qenë një kohë kur në Berlin një mur ndante njerëzit në dy anë. Familje të ndara, njerëz që shikonin njëri tjetrin por nuk mund të kalonin. Jetonin por jo plotësisht, sepse lidhja ishte thyer. Ndonjëherë kështu është edhe brenda nesh, jo një mur fizik, por një distancë mes nesh edhe paqes. Ndonjëherë, edhe pse duket sikur kemi gjithçka, prap nuk e kemi paqen ose e ndjejmë që diçka na mungon. Dhe të jemi të sinqert, kjo distancë nuk vjen thjesht nga jashtë, por ka diçka në natyrën tonë që na çon larg, edhe kur nuk duam. Megjithatë, ne nuk dim se si ta kalojmë vet atë mur, ose ta kapërcejmë. Jemi në ditën e premtja e zezë, përpara Pashkës, dhe Pashka flet për një ide shumë të thellë, që Zoti nuk na la në anën tonë, por mori iniciativën për të hapur një rrugë drejt nesh. Në besimin e krishter, kjo rrugë ka një emër, Jezus. Edhe nëse nuk beson si unë, ndoshta kjo pyetje vlen, po sikur Zoti të mos jetë aq larg sa mendojmë, por të ketë bërë ai hapin e parë drejt nesh. Ti çfarë mendon? Zoti ju bekoft, edhe dëgjojmë në videon tjetër. Nëse nuk më ndiqni, por ju pëlqejnë materiale të tilla që lidhin jetën e përditshme, vlerat, pyetjet e jetës, si dhe aspektin shpirtëror, atëherë më bëni follow. Dëgjojmë në videon tjetër.